Të mirat materiales do të ndalen, veç valutat do të ndryshohen. Nga një shkurti i 2024-tës, serbët e Kosovës që marrin paga e pensione nga Serbia, nuk do të mund të tërheqin ato në dinar, monedhë kjo zyrtare e shtetit serb. Atë e ndaloi Banka Qendrore e Kosovës, që thanë se valuta e vetme për transakcionet e parave do të jetë euro. Por ky vendim duket që nuk do të paraqes problem të madh për banorët serb të Gračanicës. Unë nuk kam ndonjë informat për këtë, por nëse është marrë një kësi vendimi, atëherë për mua nuk paraqet të lashe, sepse edhe ashtu bëj pagesa me euro. Ne kemi përdorë euron që disa vite, përveç pagave dhe pensioneve serbe që janë dhënë në dinar. Në fakt, dikush po thot se rregulli i ri i afekton vetëm banorët e rajoneve shqipfolëse në Serbi. Për serbët e Kosovës nuk do të jetë problem, do të jetë për shqiptarët e Serbisë të cilët kanë edhe shtetësitë e Kosovës e që pranojnë pensione nga Serbia. Ata janë kryesisht qytetarë të Preshevës, Bujanovcit dhe Medvegjes, dhe tash ata duhet të shkojnë në Serbi për t'i marrë pagat. Ka të tillë që vendimi po duket i padrejtë. Nuk bën të përdoret veç euro, kur ka njerëz që pranojnë paga prej Serbisë në dinar. Unë marr pensionin në dinar, duhet tash t'i konvertoj dikund, sepse nuk mund të blej asgjë nëse nuk i konvertoj parat. Deri më tani, komuniteti serb në Kosovë përdorte dinarin edhe në objekte tregtare, teksa edhe çmimet në komunat me shumicë serbe janë në dinar.